Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucerne dhe japim sim online e matematikë. Në videon e kaluar e kem pa që nuk kem gjetë zgjidhje, kom arru ketë dhe me cek, dhe tash nëse nuk kem këtu zgjidhje, kjo do të thotë se pavarësisht se si e zgjatëm vektorin B dhe C, apo i shkurtojmë, apo i nxjerrim anë tjetër non, me minus 1. Kur na nuk mundem me mritë kjo pika këtu, minus 3 njo 7, sepse minus 3 njo 7 është jashtë si përfaqës tonë të rafsht, është jashtë saj. Dhe më dhe pika është sigur me marrë tash një tavolin, dhe me pështet dikon për murim, dhe tash me zgedhna një pik e cila nuk është mbi tavolin, po është jashtë saj, dikon tjetër në dhomë. Dhe tash drejtëzën e cila kalon për mes asoj pike, edhe kjo drejtza është paralel me atë dros, do më thonë, kur nuk preken është, edhe paralel, edhe nuk preken. Apo, kur jënë paralel, paralel do më thonë, edhe e do më thonë mësë më prek, por, kur jënë paralel, do të thëtë konalë të nga kalkulime tona, potencialisht paralel, kur e shumë vektor normalja është, skalar produkti vektor normalis me vektor drejtimin tonë janë 0, në atë rast, do më thonë, e kontrollojmë nëse pika është, a piknisja, vektor pozita, nësaj është pjesë e kësoj tavoline këtu, kësoj sipërfaqe të rafsht, nëse nuk është pjesë, se ne, dhe më thonë, këtë rastin e fundit këtu, nëse nuk është pjesë e soj, dhe më thonë, e dim që sistemi linear i ekuacionëve, dhe më thonë, sistemi i ekuacionëve linear është, nuk ka zgjidhje, dhe me të vërtet nuk patëm zgjidhje, këtu na duhet, minus 3, barës e minus 0.5. Në një video më herët e kemë pasë, që ka më e di, zgjidhjen, S barës e, kemë pasë zgjidhjen, S barës e 3, dërso T barës e 0. Dhe në njërën e ekuacion, të një kemë pasë, më duke të kështu di qka S barazi 3 minus T dhe këtu të një dhe thot e plëtsan S-ën është 3 dhe këtu 3 minus 0 është 3 dhe më thonë 3 dhe 3 jënë është korekt dhe më thonë kemë zgjidhje po në këtë rast nuk kemë pas zgjidhje që i bjen pika piknisja vektor pozita nuk është pjesë e rafshtinës tonë.